Atëherë, nëse jemi të gjithë këtu, ju kisha dukur që puleni në përvende. I nderuar Kryeministër i Republikës së Kosovës, zoti Ramush Haradinaj, i nderuar Ministri i Arsimit, Shkencës dhe Teknologjisë, zoti Shqyqi Bytyqi, i nderuara zonja Zëvendës ambasadore Shteteve të Bashkuara të Amerikës, zonja Hojland, i nderuar kryesues i misionit KosovaPress në Kosovë, zoti Braku, i nderuar Zëvendës ambasador i Britanisë së Madhe në Kosovë, zoti Adams, i nderuar ambasador në ambasadës së Shqipërisë në Kosovë, zoti Gjozi, i nderuar Zëvendës ministër i punëve të brendshme, zoti Shkodra, i nderuar ministër i punës dhe miqenies sociale, zoti Veçica, i nderuar Zëvendës ministër i shëndetësisë, zoti Berisha, i nderuar ministër i kulturës, rinisë dhe sportit, zoti Gashi. Një dita dhe një ardhët në konferencën e sotme Edukimi çelës për parandalimin e ekstremizmit online. Përshëndetje të gjithëve dhe nga ana ime. Kjo konferencë sot organizohet në kuadër të javës për internet të sigurt me moton krijo, lidhu dhe trego respekt, një internet më i mirë fillon me ty. Kjo javë tashmë shënohet në Kosovë prej vitit 2014, prej se edhe jemi për pjesë e mjetit botror i sej. Si vjetë, duke pas parasysh që po jetojnë në epokën digjitale dhe duke pas parasysh që fëmijët tanë janë përdorues të mëdhenj të internetit, si dhe duke qenë pjesë aktive e zbatimit të strategjisë për parandalimin e ekstremizmit të dhunshëm dhe radikalizmit që shkrim terrorizëm në 2015-2020, kemi vendosur që aktivitetet tona t'i përmbledhim në një, duke diskutuar këtë temë për të arritur me konkluzione se si t'i mbrojmë fëmijët tanë gjatë qëndrimit online, të përdorin internetin në mënyrë të dobishme dhe të sigurt dhe të njoftohen me rreziqet e radikalizmit online. Prandaj dëshirojmë që gjatë ditës dhe në fillim të shohim këtë temë nga perspektiva multidisciplinare. Të nderuar, jemi të gjithë sot bashkë këtu për të adresuar këtë tematikë të ndjeshme që lidhet me aspektet e edukimit dhe të sigurisë fëmijëve, sepse ne të gjithë jemi përgjegjës që fëmijëve tanë të sigurojmë shëndet, edukim cilësor, për kujdesje, për të zhvilluar brenda potencialit të tyre të plot, fizik, intelektual, emocional, social e tjerë. Prandaj, se cili prej nesh këtu ka një rol, ka një mandat ligjor për të adresu pjesën e vetë të përgjegjësisë dhe detyrimit që ka si institucion. Dhe gjatë ditës së sotme ne do të tregojmë qasjen tonë institucionale ka kësaj tematike të ndjeshme, ndërkohë që do të japim zotimet tona si institucione në ombrellën e zyrës së kryeministrit, qeverisë së Republikës Kosovës. Prandaj startin e fjalëve të rastit e fillojmë me zotin kryeministër Ramush Haradinaj. Faleminderit shumë.
Një dita gjëve, shoh një audiencë të respektuar, deputet, e përfaqësues të Edicionit Gjyqësorit, të Rendit, përfaqësues pra të Edicionit Arsimore, edhe vërtet kjo dëshmon një respekt juj për të ngjarje të sotme. Edhe i falenderoj gjithëve për pjesëmarrje. Njëkohësisht është nder për ne sot prezenca e ambasadorëve të respektuar, është ambasadori i OSBE-s, dikur ambasadori norvegjisë të Kosovës, janë Brathu, falenderit, është zëvendës ambasadorja e SBA-ve, Colin Hay, falenderit shumë, zëvendës ambasadori i Mbretërisë së Bashkuar, falenderit, ministrat të respektuar, ministri i Arsimit, falenderit për këtë mundësi të sotme që të jemi bashkë, shoqëri Tyçi, falenderit ministër Cica, zëvendës ministrat të nderuar. Sot ndoshta është mani të folim direkt e të thojmë ato që na brengosin. Është moment i mirë me qenë direkt. Bëhet fjalë për fëmijë. Edhe është lufta për fëmijë. Si është kjo luftë për fëmijë? Pra luftë është. Dikush i synon fëmijët tanë, pra fëmijët e ti veni, si luftarët vetë. Kush është ai dikushi që i synon, që i ka target? Janë ata që i mësojnë fëmijën që të vegjël, për me u bo nesër vetë vrasës, edhe që i mësojnë dikur me vra tjerë, me vra fëmijë tjerë. Edhe kur o ma letë me i marë fëmijën tanë, kur ende ata janë fëmijë. Edhe mujnë e i marën pa e kuptu. Pa e kuptu prindë që ja u kanë marë fëmijë, edhe pa e kuptu vendi që po i merën fëmija. Çdo prind që është i përgjeshëm e që gjithë janë, kur e din këtë fakt e ka ma letë me ditë çka me bë. Nuk lejon prindi me ardhë dikush të i lartë, pra dikush që don për fëmijës ti me nxjerr një vetë vrasës, ose një vrasës për fëmijën tjerë për një është e pafajshme. Kjo është këtë ngjarja që duhet ta kem parasysh. A është në rregull Kosova me leju që fëmijët e saj me u marë prej atyre që dojnë me i bë vetë vrasës. Pra, kine parasysh, nuk po flasim për kur gjohë tjetër, po as për një luftë që bën dikush me na i marë fëmijën e me i bë ose vetë vrasës për vete, e a ka prind, a ka popull, a ka shoqëni që e lejon këtë, me ta marë dikush fëmijën që ai me u bë i tillë, edhe a ka institucionet në i veni që e lejon këtë. Ku i vjen kjo barë? Kuptohet, neve na vjen, njerëzve të i veni. Nuk guxojmë me i mbyll syt, nuk guxojmë me pranu që ne me qenë beteja. Fush beteja e atyre që vinë për i lartë me na i marë fëmijë. Pra qëllimi i Kosovës është stop departimit, mbritjes, marrës fëmijëve tonë. Dikur është vonë, nëse se bojnë në kohë. Për këtë arsye shkolla, institucioni i shkollës, arsimin, tanësi, është vendi ku po zhvillohet tani beteja. Pra, pikërisht janë shkollat ku duhet zhvillohet beteja, janë edukatorët, janë përgjegjësit, por jo vetëm ata, jemi gjithë ne. Çka po përdorin ata që po dojnë me i bë fëmijën tonë vetë vrasës, po është mediat sociale, po është interneti, po janë sofistikuar dhe ata po dinë me bë punën e vetë, para syve tonë, para neve, para prindve, para edukatorëve, para institucioneve të rendit dhe të ligjit. Nuk guxojmë me leju këtë, zota leju këtë. Kushdo që bën paqe me këtë, është ka pajtohet që fëmija e saj, i ti, pra ta ketë
atë fatë. Po, një vend do t'jemi bashkë, do t'jemi unik, do t'jemi të vendosur që mos me leju këte. Do t'i gjejmë krejt ato rrugë, krejt ato mushi, krejt ato instrumente, krejt ato mjetet nevojshme që kjo mos me ndohë për shosë. Dikur e vonë, kur kalon një dekadë, është vonë, parandalimi në çdo temë është ma i duhurit, ma i vlefshmi edhe ma i suksesshmi. Andaj unë pa asnjë hezitim, duke qenë vetë prim, duke pas edhe vetë fëmijë, apeloj të gjithë që t'jemi unik, t'jemi të bashku, mos lejojmë me na i marë kush fëmijë. Për fund, ka dhe diçka. Plot thojnë se po, mirë, fëmija janë mos prek në drogë, mos prek në alkohol. Mos të prishet kafeve. Shumë kanë drejt. Fëmija zguzon e prek në drogë. Zguzon fëmija një ekspozue. Çfarë do të keqe si fëmijë. Por nëse dikush beson që ideologjit e ekstremit fetar, këtë ashtë ekstremit islam, ideologjit e terrorizmit, ja u kanë kështu fëmijë në fakt, ato e shumë marazik se sa për to që i fola. Ne me kohë kemë fillu, edhe jemi të vendosur, mos me lonë drogën në shkolla. Edhe ju kemë tërgu atyne që më ngarku me këtë temë, që o s'ka drogë në shkolla, o s'ka drogë në shkolla të fëmijët, o s'ka kush me mbajt punën që e mban e që është ngarku mos me lonë atë drogë në shkolla. Pra ne jemi përgjesh mos me lonë, ne po ashtu nuk kemë undalë me imbrojt fëmijët tonë, nga çfarë do ekspozimi i keq, por apeli është i qartë, nuk është alternativa ideologjia që qënë ka terrorizmi. Pra nuk është zgjidhja jo, është mashtrim për familje tona, e di se ju thojnë kështu, e di se ju thojnë ju pështojnë fëmija nëse vinë kësaj rrugë, në fakt nuk ju pështojnë, në fakt ja marrin fëmijët. Duke qenë kështu, du me i falenderu partnerët ndërkombëtar, që gjithë por mos harroni, s'është puna e tyre, është puna jonë, jemi të tiveni, është interesi ynë, me i kështu fëmijët, mos me leju, me na i marrë. Falenderit secilës e secilin që shpëton me kon i sinqert, i vendosur, në këtë luftë që kërkush mos me na i marrë fëmijët. Falenderit. Faleminderit nderuar kryeministër zotëri Ramush Haradinaj për fjalën tuaj inkurajuese se si ti mbrojnë fëmijët nga radikalizmi në përgjithësi në veçantë nga ekstremizmi i dhunshëm dhe radikalizmi online. Që me marrjen e mandatit, Ministri i Arsimit, Shkencës dhe Teknologjisë, zotëri Shoqëri Bityqin, ka mbështetur fort secilën iniciativë tonën në zbatimin e dokumentit strategjik për parandalimin e ekstremizmit të dhunshëm dhe radikalizmit që shpje në terrorizëm 2015-2020, duke i realizuar të gjitha aktivitetet në afat kohor si që është paraparë në dokumentin strategjik. Pikërisht për këtë jemi mbledhur edhe sot këtu, çka fillimisht do të falenderoj zotëri Bityqin për përkrahjen e fortë që na ka dhënë gjatë gjithë kohës, dhe të ftoj për fjalën e tij të rastit. Faleminderit, Mimoza. Përshëndetje për gjithëve. Të nderuar pjesëmarrës, konsideroj që vetë pjesëmarrësit në këtë takim, personat të cilët të mbajnë barën kryesore të udhëheqjes shtetit tregon se sa të përkushtuar jemi që ta luftojmë një përritje për negative që ashtu dhe këtu tek ne. Sfari dua të falenderoj kryeministrin, zotërin Ramush Haradinaj, i cili ka shprehur gatishmërinë dhe është në ballë të përkrahjes tonë dhe si Ministri i Arsimit, Shkencës dhe Teknologjisë
për ta luftuar këtë dukuri negative. Falenderoj për gjithë fjalimin e tij, sepse vërehet pra ai besueshmëria dhe lufta që është e pakuptimshme në gjërat që janë negative, jo vetëm për këtë dukuri, por çdo dukuri e cila është në vendin tonë. I nderuar kryeministër Anushka, faleminderit për gjithë angazhimin e juaj. Po ashtu prezenca e ambasadorëve këtu në vendin tonë bën edhe akoma më të përgjithshëm iniciativa tona për të luftuar këtë dukuri. Të shfrytëzoj rastin të falenderoj pjesëmarrjen në të këta kemë të zëvendës ambasadorës së Shtetit Bashkuar të Amerikës, zonin Colin Hay, që vërtet dhe Shtetet Bashkuara të Amerikës kanë luajtur një rol të rëndësishëm në ndihmën tonë dhe në përkrahjen tonë për të luftuar këtë dukuri. I nderuar ambasador, zëvendës ambasador Tom Adams, zëvendës ambasador i Britanisë së Madhe, që po ashtu është një përkrahje edhe nga Shteti Britanik. I nderuar ambasador i OSBE-s Ian Brath, për prezencën e juaj, të nderuar ministra Reqica dhe Ngashi, që po ashtu e kanë bërë më madhe shtuar takimet me prezencën e tyre, zëvendës ministra dhe të gjithë të përfaqësues të organizatave qeveritare, partnerë ndërkombëtar dhe partnerë vendor. Nderuar deputete, po ashtu falenderoj për prezencën e juaj. Me lejon që fillimisht në emër të timin personal dhe në emër të Ministrisë së Arsimit, Shkencës dhe Teknologjisë, që falenderoj gjithë për këtë pjesëmarrje, të cilët do ta jepin një kontribut për ta luftuar këtë dukuri negative, një dukuri e cila nuk është duke shfaqur vetëm në Kosovë, por fatkeqësisht e ka përfshirë pjesë të madhe të botës. Ekstremizmi i dhunshëm dhe radikalizmi është një dukuri në cilën kohët e fundit po ballafaqohet e gjithë bota. Me këtë dukuri nuk ka mbetur pa prekur pra edhe Kosova si pjesë e Ballkanit Perëndimor. Ne jemi të dëshmitarë se fëmijët anë mban botës shpenzojnë një kohë të gjatë duke u përdorur internetin online, pa qenë të vetëdijshëm që këto mund të jenë përdorime të cilat mund të shkaktojnë danj edhe shëndetit, por edhe përgatitjes së tyre. Kjo dukuri po vret dhe po sjell rezultate negative, të cilat po mund të kalojnë deri te realizimi i futjes në ekstremizëm dhe radikalizëm, edhe për të cilët këta fëmijë dhe këta fëmijë nuk janë të vetëdijshëm. Përveç kësaj qëndrimi në internet kryen mundësinë që fëmijët tanë të ekspozohen para pamjeve të cilat nuk janë të përshtatshme, të cilat nuk janë të nevojshme për moshën e tyre dhe për edukimin e tyre. Gjithë ky rrezik i cili po i ekspozohen fëmijët tanë, po sjellin një pasiguri, e cila pasiguri është jo lehtë të kontrollohet, sepse fëmijët tanë, moshave të rinjve dhe të adoleshentëve nuk janë të vetëdijshëm për rrezikun që po i kanoset në formën e përdorimit online të internetit. Pra këta të ri nuk e kanë vetëdijen e plotë për pasojat negative, qofshin ato psikologjike dhe sociale, që po i sjellin ato për vetë fëmijët tanë, për familjet e tyre, për shoqërinë në përgjithësi, madje mund të jenë të pavetëdijshëm që këto mund të kalojnë edhe në radikalizmin e dhunshëm online. Për parandalimin e këtyre dukurive negative, që nga viti 2015, qeveria e Kosovës ka miratuar strategjinë për parandalimin e ekstremizmit të dhunshëm dhe radikalizmin, i cili shpihet në terrorizëm. Pra kjo strategji është miratuar për vitin 2015 dhe vitin 2020, pjesë integrale e të cilës është edhe vetë Ministria e Arsimit, Shkencës dhe Teknologjisë. Duke pasur parasysh rëndësinë e edukimit për parandalimin dhe reagimin e hershëm, cilët fëmijët mund të pësojnë nga këto dukuri negative, mashti me institucionet dhe bashkëpunim me një numër të madh të aktiviteteve ka arritur që të bëjë një punë të madhe në parandalimin e kësaj dukurie negative. Ne vlerësojmë se pavarësisht që edukimi është faktor i rëndësishëm për parandalimin e ekstremizmit, bashkëpunimi me institucionet relevante që sot janë edhe këtu prezent është i domosdoshëm. Pika të kyçe që mashti ka ndërmarrë për zbatimin e kësaj dukurie dhe kësaj strategjie, për cilën është duke bërë një punë të madhe, dhe në këtë rast lejoni se të falenderoj edhe organizatorët që janë ndarë me këtë takimin e sotshëm. Kjo është bërë një punë e vazhdueshme dhe jemi në fazën e realizimit të këtyre pjesëve që janë pjesë të
kësaj strategji që është e rëndësishme për parandalimin e kësaj dikurie negative. Një ndër pikat kyçe që Ministria e Arsimit, Shkencës dhe Teknologjisë ka marrë papa në këtë pjesë të strategjisë është fleksibiliteti kurikulave për temën kundër ekstremizmit dhe radikalizmit. Trajnimi për parandalimin e dukurive negative, duke përfshirë këtu ekstremizmin e dhënshëm, rreziqet që vijnë nga interneti, të mbuluara me material didaktik dhe udhëzues relevant për parandalimin e kësaj dukurie përmes edukimit në arsim. Udhëzimet, manualet didaktike për mësimdhënës, trajnime me prindër për parandalimin e ekstremizmit, krijimin dhe fuqizimin e mekanizmave dhe platformave kundër praktikës dhe mos regjistrimit në shkollë. Kjo ndihmon në parandalimin dhe identifikimin e rasteve të ekstremizmit. Reagimi i menjëhershëm në rastet e identifikimit të fëmijëve që shpihen në shenjat e radikalizmit. Reintegrimin e fëmijëve në procesin mësimor, pra që është një pikë të e rëndësishme dhe që ndikon direkt në parandalimin e këtyre dukurive negative. Krahasuar me 2 vitet paraprake, tani mund të themi se jemi në një gjendje më të mirë sa i përket ndërgjegjësimit të komunitetit të nxënësve, prindërve dhe komuniteteve tjera institucionale për rreziqet që paraqiten nga ekstremizmi i dhunshëm dhe radikalizmi, por është të nevojshme që të punojmë shumë në reintegrimin e të rinjve tanë, pra që mos t'i lejmë hapësirë që të rinjve tanë të shkojnë drejt rrugës e ekstremizmit dhe radikalizmit. Në këtë pikë kemi një bashkëpunim mes Ministrisë së Punës me Qendrën Sociale, që dua ta falenderoj ministrin Veçica, dhe po ashtu Ministrinë e Shëndetësisë, që jemi duke bërë një punë të rëndësishme, sidomos në fazën e rehabilitimit të fëmijëve që kthehen nga vatat e luftës. Ndonë se angazhimi ynë është maksimal për parandalimin, reagimin dhe reintegrimi, ne konsiderojmë që ekstremizmi i dhunshëm dhe radikalizmi i të rinjve tanë vazhdon të mbetet prapë si një dukuri shqetësuese për ne, dhe kjo neve na bën më të përgjegjshëm që në çdo moment të marrim masa adekuate për parandalimin e kësaj dukurie negative. Këtë përfund duke kërkuar nga gjithë ju prezant këtu, të na ndihmoni dhe të na jepni kontributin që vërtet këto dukuri negative të minimizojmë qoftë në shkollat tona, por qoftë në përgjithësi të rinjve tanë, dhe të flasim për numër të vogël, cili mund të shfaqet dhe mund ta kontrollojmë dhe mund të riedukojmë të rinjve tanë. Ju falenderoj gjithë për pjesëmarrjen. Nderuar Ministër Bityqi, faleminderit për fjalën e juaj. Në vitin 2015, kur u miratua dokumenti strategjik për cilin po flasim sot, sigurisht që ne si vend ishim të papërgatitur. Dukuria radikalizmit është një dukuri e re përgjithësi në botë dhe përmes Kosovë. Mirë po që nga ajo kohë deri më sot ne gjetëm përkraje të pakursyer nga ambasada e Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Kosovë, madje kemi implementuar projekte të përbashkëta nëpërmes shoqërisë civile, duhet tekstuar edhe trajnimet me prindër, si dhe me nxënës, seancave disuese për ngritjen e vetdijes dhe rreziqet që mund të vinë nga kjo dukuri. Prandaj në këtë rast, zëvendës ambasador në Shtetet e Bashkuara të Amerikës në Kosovë, zonën Colin Highland, për fjalën e saj hyrëse. Faleminderit. Thank you. Good morning. Thank you very much for having me here today. It's very encouraging to see the Prime Minister here this morning, ministers, Ambassador Bratu, other colleagues, and especially to hear the Prime Minister's heartfelt words about his views on countering violent extremism amongst our youth. It's also important to see that the press is here today because it is important, extremely important, to get the message out into the community across Kosovo about the importance of looking for signs and reacting against negative influences in your children and in your community. And I see we also have police in the audience, and they're an important piece of this as well. The U.S. Embassy strongly supports Kosovo's efforts to protect youth from radicalization, violent extremism, and your presence underscores the priority that Kosovo's government is placing on this issue. In the past several years, we witnessed tragic results of online radicalization at the global level. We've seen terrorist attacks in Paris and London and Brussels that were all initiated by individuals groomed online by violent extremists and encouraged to carry out attacks
in their home countries. Violent extremists continue to recruit, radicalize, and mobilize individuals, especially young people, to engage in terrorist acts. Their actions not only threaten safety, but also undermine our efforts to build peaceful, democratic societies. Kosovo's population, the youngest in Europe, with 53% of citizens under age 25, that number seems to keep going up, and with a high degree of internet usage, makes this conference particularly important. The specific emphasis of today's event, shifting the focus in Kosovo's education sector towards teaching critical thinking, is a crucial element of equipping young minds with the tools to ultimately resist radical messaging. Critical thinking skills enable young people to better evaluate the information they take in, to formulate and ask tough questions, to recognize errors in reasoning, to collaborate with their peers, and to question their own assumptions. These skills will not only help youth become less vulnerable to terrorism or online radicalization. Critical thinking will prepare youth to be Kosovo's problem solvers of the future in the economy, governance, and leadership. And young people are learning about the world around them. They are also at their most vulnerable to nefarious online influences. ISIS and other terrorist organizations are employing extremely sophisticated digital requirement tools and strategies specifically targeted at youth for this exact reason. For example, social media is being used to promote radicalization, with Albanian language propaganda reaching not only Kosovo Albanians, but Albanians throughout the region. This propaganda is so sophisticated and effective that hundreds of Kosovo youth have left to join ISIS and other terrorist organizations in Syria and Iraq. Protecting youth from these threats requires a twofold response. We certainly need to continue our engagement with companies such as Facebook and YouTube to delete dangerous content. But the work you will do at this conference on better preparing youth through education is even more important to reduce their vulnerability to these threats. The government of Kosovo has already done a lot to engage with digital companies such as Facebook to try to remove dangerous content. But this is an almost impossible task, given the thousands of minutes of this user-generated content is being uploaded every second. Even with the most sophisticated technology, finding and removing content can be a challenge. This is why we believe Kosovo needs to increase investment in education, which is so key to any sustainable prevention measures. Education, especially the promotion of critical thinking, allows us to consider religious extremism by counter religious extremism by building resilient communities and children. I see your work today as crucial to helping students address the psychological, emotional, and intellectual appeal of terrorist narratives. We greatly support Kosovo's government efforts to incorporate critical thinking into the mainstream education curriculum. And we sincerely look forward to working closely with the government and other international partners to make all youth more resilient in the face of online radicalization and extremism. Thank you again for your attention, and I wish you all the success for this conference. Faleminderit zëvendës ambasadore. Aty ku flitet për sigurinë, për të drejtat e njerëzit, për demokracinë, është e pashmangshme mos ta kemi afër misionin ASP-s, të cilin ne kemi partner përhershëm në realizimin e aktiviteteve tona të kuadrit të dokumenteve tona strategjike dhe partner të fuqishëm në realizimin e projekteve të shumta, iniciativave të reja e kështu me radhë. Edhe kësaj radhe për këtë konferencë ishim bashkë në organizim, prandaj falenderoj shumë edhe stafin e ASB-s që ishte në vazhdimsi në përkrahjen e këshillit organizativ të kësaj konference. Pa humbur kohë, e ftoj për fjalë rasti
Zotri Jan Bratu. Thank you very much and good morning to all. Dear Honourable Prime Minister Manush Harbinai, dear Honourable Minister Dutici, Minister Recica, and Minister Garshi, distinguished guests, ladies and gentlemen. I can only echo what the previous speakers have said about the importance of this conference. And I would also like to say that it is an honor and a pleasure for me, on behalf of the OSCE mission in Kosovo, to participate here with you today. The high-level participation at this conference today is visible proof of the Kosovo government's commitment in addressing the challenge of violent extremism and radicalization, which so many governments across the world are struggling and combating. I would like to commend the Ministry of Education, Science and Technology for organizing this event, as the prevention of online extremism and radicalization is a great challenge faced by European societies, and education is crucial to countering it. Kosovo has a high internet penetration rate, and that's good, but it also brings with it some challenges. In 2017, 80% of Kosovo's population was connected to the internet and used it in various ways. This means that there are about 1,500,000 internet users in Kosovo. It's the highest percentage in the region. And that's good, but it also brings some issues with it. According to these same statistics, Facebook, Skype, and YouTube are the main services used by Kosovo internet users. In addition, approximately 1 million internet users have an active Facebook profile in Kosovo. So 1 million Facebook profiles here in Kosovo. It's huge. And of those 1 million, around 620,000 are youth, between the ages of 13 and 30. Well, maybe 30 is not youth, but they're still young. So these are dramatic statistics. Furthermore, the Kosovo Agency of Statistics shows that almost 83% of individuals use the internet every day, or almost every day, at home, at work, or other places. This is truly a society which is tuned in. It's the online society, more than almost any other society in the region, and among the most online societies in Europe. This impressive data gives us an indicator of the great internet literacy of Kosovo people, but also of the great exposure to dangerous messages of radicalism and extremism, as previous speakers have also mentioned. Let me say that the efforts undertaken so far by Kosovo institutions to implement the 2015 to 2020 strategy and action plan on preventing violent extremism and radicalization that lead to terrorism are to be highly praised. In fact, the evaluation of this strategy implementation shows that about 63% of the World Strategy and Action Plan activities have been successfully implemented. That's a very high implementation rate. Congratulations. However, we have to say this, more remains to be done. As in every country in Europe, more remains to be done. And we are here today together, as the Prime Minister said, work together, unite together, to help each other combat this pernicious trend of radicalization. Kosovo has around 50% young population. It's the youngest population in Europe. And the use of the internet has been increasing from year to year, not only due to technological developments and less expensive equipment and internet usage, but it has become a way of keeping in touch. Another research done by the Center for Advanced Studies in cooperation with Save the Children, from 2016,
interviewed 1,300 children between the ages of 9 and 15 in 7 Kosovo municipalities. And that survey highlights another worrisome trend, or worrisome fact. 43% of those children said that they had contact with strangers through the internet. And 61% said that they have met these strangers in person. And 32% of these children told that they had been very upset after having such meetings. This is very worrying information. Again, let me say this is not specific for Kosovo. These statistics are specific for Kosovo. But in every European country, these are issues that we are having to deal with. It's the same in Norway. The statistics vary from country to country, but the trend is the same. So who are our children meeting? What are these people they are meeting telling them? This is why this conference today is so important, to work with educators in order to develop this resiliency among our children so they understand the dangers and also understand better how to cope with these challenges. Let's call them temptations. Temptations through the internet. So, the efforts that have been taken so far are very good. We need to do more. I strongly commend the Ministry of Education and Science and Technology for drafting and printing the guidebooks for children and for teachers and parents, the guidebooks entitled Travel Across the Internet, aiming at educating children about the use of the Internet, but also parents about the dangers of the Internet. These are extremely important educational tools for teachers, parents, and not the least also for children, and helping them to better understand and deal with and counter negative messaging present on the Internet. I saw that the booklets are in the packs that were on my table, and I assume that you also have them. I looked through them a few days ago, and I have to say, congratulations. They are really good. Really well-made, good messaging, and I think this is a very valuable tool that you can use and you will use. And you did it yourselves. You didn't get help from some forums. This is good. And it shows your commitment. So congratulations again on that. Online extremism and radicalization, as I've mentioned now already several times, is not a Kosovo-specific phenomenon. It's present in almost all countries in the world, and certainly all countries in Europe. Internet is one of the factors that has been a significant pull factor in radicalization and extremism. Broadcasting of videos and texts of religious teachings, including propaganda videos by so-called Islamic State through social media, has become a tool for recruitment and the spreading of extremist ideologies throughout Europe, also here in Kosovo. Albanian language, tailor-made propaganda is being directed towards the Albanian areas in Southeast Europe. That's not something to take lightly, and you are not taking it lightly. Taking into consideration what I've just mentioned, the OSCE mission in Kosovo is a conference because we recognize the crucial role that education plays in preventing and combating extremism and radicalization in different forms. Again, I would just like to echo what Prime Minister Hadi Binay said in his opening remarks. It is spot on. We will continue to encourage and to support and work with the Ministry of Education, Science and Technology to empower school teachers by training them on how to be more aware and being better able to counter online extremism and radicalization. In addition, we also will encourage teachers to support youth in creating conditions for dialogue and promoting respect, mutual respect, acceptance of diversity, and understanding through education. And in this context, education has to be understood
in the broadest sense, as the interinstitutional approach which also includes parents and civil society. It is an all-of-society approach, and it is the only way that will enable us to succeed. Parents and teachers have a crucial role in the education of children, and their cooperation is essential in preventing children from engaging in online extremism and radicalization. Awareness is a key point. The Ministry of Education, Science and Technology and other public institutions, represented here at the table, and others, should continue their efforts and further cooperate together with the government and with civil society, parents and youth, on how to prevent and counter online extremism and radicalization and its impact on youth. I expect that the presentations and the discussion that will take place during today will produce more ideas. It will strengthen our commitment and our understanding of the role of education in preventing and countering online extremism and radicalization. The OSCE mission will, of course, continue to support Kosovo institutions in their implementation of the 2015-2020 strategy and action plan on preventing violent extremism, as well as to promote initiatives that can increase the role of education in countering these phenomena. Awareness of the challenges is of fundamental importance. Finally, just to say, as I hope you know, the OSCE mission is here for you. We are here to be your partners, and we are here to support you. I wish you a very successful conference. Thank you very much. Shumë faleminderit zotri Bratën për përkrahjen, për fjalën inkurajuese, për përkrahjen në vazhdimsi. Edhe ambasada e Britanisë është këtu me ne, si gjithherë përkrah iniciativave tona, dhe në shpresën që do ta thellojmë dhe në vazhdimsi bashkëpunimin në këtë fushë tematike dhe në të tjera që janë me interes për sistemin arsimor dhe për shoqërinë tonë. Atë pa unë përko, ja të kërën dhe zotrit Tom Adams. Honourable Prime Minister, Honourable Ministers, Excellencies, honoured guests. It's a great privilege for me to be able to join you today at this important meeting. And I'm grateful to have heard the comments that I've heard so far. In some ways it's a problem going fifth on a panel because so many people have said the things that you want to say. But I think that the previous panellists who have spoken have communicated with passion and enthusiasm the level of commitment in Kosovo and among your international friends. So in a way, I'm not embarrassed to repeat some of those same messages now. Today, we're considering the subject of countering violent extremism and looking at ways of using education as a key to prevent online extremism and radicalization. And we're doing it as part of Safer Internet Day. And the logo of Safer Internet Day is this: a better internet starts with you. And in the UK, over 1,000 organisations will be delivering activities for that day from multiple stakeholders, from tech companies, from banks, football clubs, schools, police services and charities. And there will be events targeting youth, giving young people the opportunity to connect with policymakers to talk about issues of concern to them. And they will be giving special support to children, young people, families and people with caring responsibilities. And there's a special hashtag that's being used. And actually the hashtag is slightly different. It starts with us. So not it starts with you, it starts with us to help inspire a better internet. And to me, all of these facts underline one really important thing. There is a need for a community response to a challenge that faces the community. Now, when we talk of a community, we traditionally think of a clustering, if you like, a group of people with common values, with common opportunities,
perhaps even with common barriers that they work together to overcome. And normally, we think of that group, that community, as being geographically located. And as with so many things, the internet has changed all that. Communities of value or belief are established on social media, potentially connecting people on opposite ends of the earth. And as my colleague, Ambassador Baratu, said, that can be a great thing when used well. But we must acknowledge three very important things about the internet. First, it's just an instrument. It's an instrument for information sharing. In other words, it's morally neutral. And while the digital age has made information more readily available, more accessible, and it's made contact between users ever easier, the associated risks may be just as great as the rewards. And second, it's unregulated, and some people want to see it more regulated, but often attempts to regulate it tend to drive people from the World Wide Web into the dark web, the deep web. And third, it's democratic. Your connection to the internet is only ever a smartphone connection away. And as we've heard, here in Kosovo, levels of digital penetration are extraordinarily high. And so are levels of digital knowledge. I also am a father, and I'm pretty confident that my 10-year-old daughter knows more about the internet than I do. Should that alarm me? Should it embarrass me? And maybe a mixture of both. So on today's theme, it's very easy for people to access material that promotes violent extremist ideology or incites people to acts of violent extremism. This material was telling people that they should travel to Syria. We don't hear that so much anymore. Now it's urging people to fund those groups from far away, or to launch attacks in their own countries or neighbouring countries. So we can't be naive about the threat, and we must be smart in our response. Specifically, we must recognise that the challenge requires imaginative and creative approaches, perhaps sometimes with a degree of risk that we don't normally use in our project activity, our shared activity. As we have often said at the British Embassy, we must do something. It's always tempting to show that we're playing our part by perhaps paying for some research, or perhaps by attending meetings and agreeing that we should all do something. And that is important. But in isolation, that cannot fix the problems that we're talking about. We must be honest about what's worked in our project and our policy approaches and what hasn't, and share those lessons with each other. And we really welcome the steps that have been taken by the Kosovan institutions to support a holistic approach to countering violent extremism. The National Strategy and its Action Plan, including the work of the Security Secretariat, are examples of this welcome coordination. And the progress made in developing and targeting specific areas of work are proof of this. And to some extent, we must get out of the habit of thinking in terms of national borders. We're used to thinking in terms of partnership with state actors. But just as the internet isn't itself constrained by national borders, nor should our response be. So our approach is quite simple, but it works in layers. First, we must continue to work in Kosovo, and we should continue to work with international partners, but looking at the individuals affected or potentially affected first of all. And for example, the British Embassy is working with our international partners in Isitak to support, provide support to violent extremist offenders who are currently in prison. Second, we must look at working with communities. We applaud the work that is being done by other actors in Kosovo to increase the resilience of communities. We are also going to look at starting work to support communities that want to work with people that seek to reintegrate people, as the Minister previously said. I think it's really important that we create resilient communities that have shared values so that they can provide alternatives to people who might be tempted to look at radicalising material online.
Third, of course, we will continue to work with partners locally wherever we can. And fourth, we will continue to make sure our response is regional. We must tailor our approach depending on specific countries and their specific needs. But just to look at the British government, and partners around this room are very active in other countries too. In Bosnia, Kosovo, Macedonia, we're working with IOM to look at how to tackle the temptation for violent extremism among the youth, working with communities. Our British Council is developing research on the drivers of violent extremism across the entire Western Balkans region. And in Albania, through part of a broader regional effort, we're working with the OSCE to assist in the work of senior academics to conduct research in the field looking at the understanding of drivers, patterns, and dynamics of radicalization. In summary, we really welcome the significant progress that Kosovo has made on tackling violent extremism. Yes, more needs to be done, including in the online space. But we, as friends and partners of Kosovo, are committed to continuing our help at all levels. It's our collective responsibility to protect our people and to promote common values. I wish you a successful conference, and thank you very much for your time. Faleminderit, nderuar zëras ambasador Zoti Thomas Adams. Me qenë se kryeministri po largohet, ne të vazhdo me programin duke falendëruar kryeministrin për mbështetjen që na dha sot në konferencë dhe fjalët inkurajuese. Në programin e kemi ambasadorin i Shqipërisë, një vend fqinje, ku ne duke qenë dy shtete me një gjuhë të përbashkët të shumicës, me një traditë të njëjtë kulturore, religjioze, dhe sot thuajse jemi në një situatë të njëjtë edhe kur ballafaqohemi me ekstremizmin e vëndshëm. Ne dëshirojmë që të ndëgjojmë edhe fjalën e tij për përvojën e këtij shteti, ambasadorin Zoti Qemali Mingjozi. Ministria e Punëve të Brendshme është një institucion që ne kemi bashkëpunuar ngushtë që nga miratimi i dokumentit strategjik për cilin po flasim sot. Sidomos në pjesën e reagimit, ku ne kemi edhe një dokument tjetër, është protokolli për parandalimin e dhunës në institucionet e arsimit parauniversitar, ku janë të përshkruara detyrat e organeve të dy ministrive. Prandaj tani falenderoj zotin Selami Shkodra, zëvendës ambasadori i Punëve të Brendshme, dhe ftoj për fjalën e tij. Të nderuar praneshëm, të nderuar ministra, zonja ambasadore, zonës ambasadore Shtetet e Bashkuara, të nderuar ambasador. Ekstremizmi, radikalizmi i dhënshëm janë shndruar në kërcënim të sigurisë globale dhe rrjedhëmisht adresimi i tyre tanë me tahim e agjendat e prioriteteve të shteteve që janë direkt të prekur nga ky kërcënim. Edhe Kosova si pjesë e familjes së shteteve në nivel global nuk është kërcyer nga kjo keqje njerëzimit dhe ky rrezik global. Andaj Republika e Kosovës konsideron ekstremizmin dhe radikalizmin e dhënshëm si një ndër sfidat më të mëdha me të cilat përballet vendi, si në aspektin e sigurisë, ashtu edhe në atë shoqëror dhe politik. Vendet të ndryshme janë përpjekur të krijojnë modalitete kontekstualisht të përshtatshme për ta trajtuar ekstremizmin dhe radikalizmin e dhënshëm në mënyrë sa më efektive dhe efikase. Por është e rëndësishme të përmendet se në krye të listës së mekanizmave të politikave kundër ekstremizmit dhe radikalizmit të dhënshëm për të gjitha shtetet e prekura është edukimi, duke mos përjashtuar edhe rëndësinë që kanë mekanizma të tjerë. Edukimi, veçanërisht edukimi cilësor, konsiderohet mekanizëm më frydhënës për një zgjidhje të qëndrueshme dhe afatgjatë në luftën kundër ekstremizmit dhe radikalizmit të dhënshëm. Edukimi cilësor është i pazëvendësueshëm. Në këtë drejtim, kjo le të kuptohet gjithashtu që mungesa e një edukimi cilësor të ndërtuar mbi parime të shëndosha është shkaktari dhe prodhuesi kryesor, por jo i vetëm i ekstremizmit dhe i radikalizmit të dhënshëm. Më për këtë, edukimin e përgjithësi duhet të konsiderohet si mekanizëm bazë
me mekanizma tjerë komplementues i politikave kombëtare dhe globale në luftën kundër ekstremizmit dhe radikalizmit të dhunshëm. Asgjë s'mund të shndrohet në një shoqëri, në një vend të pellshëm për ekstremizmin dhe radikalizmin të dhunshëm, se sa ignoranca dhe padituria që krijohen si rezultat i edukimit jo cilësor, dhe jo të bazuar në baza të shëndoshura. Edukimi mund të mos duket efektiv në rezultate të afatshkurtra dhe të izoluara individuale, por ajo është që garanton transformimin sociokulturor në një sistem ku nuk mund të kultivohet e zhvillohet ideologjia ekstremizmit dhe radikalizmit të dhunshëm. Një sistem vetë përjashtues për një ideologji të tillë, mund për këtë edukimi cilësor dhe sistemi i arsimit duhet të jetë orientuar drejt zhvillimit të vlerave civile, liberale, demokratike, pluraliste, mendimit kritik dhe vlerat individualiste e të ndërmarrësisë, si nevojë akute, sidomos për shoqërinë tonë, tepër konservatore. Aktualisht niveli i cilësisë së arsimit në Kosovë lë shumë për të dëshiruar dhe kërkon reformë të thellë substanciale, duke filluar nga substanca dhe rezultatet e pritura në kurrikula. Për më tepër edukimi formal duhet të komplementohet edhe me edukimin jo formal, sidomos përmes ngritjes së vetëdijës dhe ndërgjegjjes qytetare përmes kampanjave të ndryshme, ku këto një rol të rëndësishëm kanë OJQ dhe shoqëria civile. Përfshirë komunitetet fetare me rol konstruktiv në përballjen me ideologji të tillë. Krahas mekanizmit të edukimit, si atë formal dhe atë jo formal, institucionet e Republikës Kosovës kanë ndërmarrë edhe një seri masa të menjëhershme duke përdorur mekanizmat legjislativ dhe praktik, si hartimin e strategjisë kombëtare, ligji që ndalon bashkimin luftrat e huaja, ngritjen e vigjilencës nga organet e rëndës dhe sigurisë për personat dhe aktivitetet që kontribuojnë në përhapjen e ideologjisë së ekstremizmit dhe radikalizmit të dhunshëm. Mbikëqyrja dhe kontrolli i financave të OJQ, të cilat mund të kenë qëllim përhapjen e ideologjie të tillë, fuqizimi i njësisë inteligjencës financiare në këtë drejtim, arrestimi dhe trajtimi i një numri personave të dyshuar si kontribues në përhapjen e kësaj ideologjie dhe rekrutimi të disa të rinj për të bashkuar organizatave terroriste të qerçesisë. Deradikalizimi i personave të kthyer nga vatrat e luftës, veprime këto që kanë dhënë rezultate të prekshme. Një burim i fuqishëm ndër të tjera në përhapjen e kësaj ideologjie është edhe interneti, ku aktualisht çështja në të në Kosovë është pothuajse pa rregulla fare. Andaj për ta trajtuar këtë, do të marrim iniciativë për krijimin e infrastrukturës ligjore dhe teknike që të shtohet niveli i rregullimit dhe kontrollit institucional në çështjen e internet. Në kuptimin e ndalimit të hapjes së vefaqeve dhe videove të cilat kanë për mesazh ideologjinë, ekstremizmit dhe radikalizmit të dhunshëm. Në përgjithësi mund të konkludohet se Kosova ka bërë shumë në luftën kundër ekstremizmit dhe radikalizmit të dhunshëm, por mbetet ende shumë për të bërë në vazhdimsi dhe me konsistencë, si në edukim ashtu edhe me mekanizma tjerë rregullativ, ligjor e praktik. Krahas politikave afatshkurtra, kjo pjesë globale kërkon edhe trajtim afatgjatë. Faleminderit. Faleminderit, zëvendës ministër. Kur flasim për mbrojtjen e fëmijëve dhe për procesin e rëndësishëm të reintegrimit të atyre që kanë nevojë brenda shoqërisë kosovane, e kemi parasysh Ministrinë e Punës së Mëshirës Sociale. Atëherë e ftoj pa humbur kohë Ministrin zotërisë Skëndere Qika për fjalën e tij nga perspektiva e mëshirës sociale. Faleminderit. Mirëmëngjes të gjithëve. Nderuar Ministër Vytyqi, Ministër Gashe, Zanës ambasadorës të Shqipërisë, Colin Highland, ambasador Grato, Zanës ambasador Adams, Zanës Ministra, e nderuar deputete, të nderuar të gjithë të pranishëm. Është mirë që sot po debatojmë për një temë edhe po e flasim për kushtimin e institucioneve dhe të qeverisë në luftën kundër dukurive negative që prek të ardhmën tonë, të ardhmën e vendit. Ata janë fëmijët tanë, rinia jonë. Dhe ky përkushtim, ky angazhim i institucioneve të vendit
bëhet akoma më i fuqishëm me veprimet dhe me angazhimin konkret të vetë kryeministrit vendit. Për shkak jam shumë falënderues. Organizimi i kësaj konference është një mundësi e mirë që të shfaqim për publikun e gjerë angazhimet tona si qeveri, angazhimet konkrete dhe përkushtimin tonë në luftën kundër lukurive negative. Për shka jam i njës ministri të arsimit Zotit Bytyqi për organizimin e kësaj konference. Unë do të flas nga prizmi i Ministrisë Punës dhe Mirëqenies Sociale, nga prizmi i përgjegjësive që ne kemi si Ministri e Punës dhe Mirëqenies Sociale dhe angazhimet të cilat ne i kemi në luftën kundër këtyre lukurive. Strategjia nacionale për parandalimin e ekstremizmit të dhunshëm dhe radikalizmit që shpihen në terrorizëm 2015-2020 si angazhim ndërsektorial koncepton edhe aktivitete që janë pjesë e objektivave strategjike dhe objektivave specifike të ndërlidhura me Ministrinë e Punës dhe Mirëqenies Sociale. Ne konsiderojmë se përveç përkushtimit tonë nacional dhe si digaster në ujitet edhe një institucionalizim i brendshëm për secilin sektor në mënyrë që angazhimi të ketë karakter profesional, vlerësim dhe analizë të mirëfillt, referuar në targetime që janë të ndërlidhura me aktivitete në kuptimësi të përmbajtjes. Ministria e Punës dhe Mirëqenies Sociale konsideron se lidhur me këtë çështje duhet të ketë kontinuitet dhe koordinim sepse reflektimet ndërsektoriale plotësojnë njëra tjetrën. Si Ministri i Punës dhe Mirëqenies Sociale, së bashku me ekipin, tim kanë shqyrtuar materialin përcaktues që për ne është i referuar dhe konsiderojmë se janë të kapshme paraqesin një gamë të fushës së përditshmërisë në nivel departamentesh e që kanë të bëjnë me brengat socioekonomike, takime informuese, aftësime, riaftësime, shërbime sociale, faktori identifikues, zhvillim, integrim e tjerë. Grupi punus në nivel të ministrisë do të përkrahet gjithanshëm në realizim të detyrave dhe nëpërmjet përfaqësuesit në nivelin e grupit qeveritar do të keni me kohë raportimet periodike lidhur me detyrat konkrete të ndërmarra dhe të realizuara. Ne synojmë të jemi në linjë me iniciativat europiane dhe globale për identifikimin, parandalimin, intervenimin dhe reintegrimin. Përkushtimi ynë si akter në institucionet e Kosovës duhet të drejtohet dhe fokusohet në edukim dhe arsim, duke filluar me çështje të drejtë të shfrytëzimit të internetit dhe mjeteve tjera elektronike të komunikimit. Gjithashtu përgatitja e punëtorëve social duhet të jetë e vazhdueshme dhe intensive në mënyrë që ata mos të ngelen në përgatitjet e tyre prapa zhvillimeve, të cilat janë duke ndodhur dhe duke ndryshuar formën në vazhdimsi. Të nderuar të pranishëm, konsideroj se kjo konferencë është shumë e rëndësishme dhe qelluar, andaj ftoj të gjithë që të jemi të bashkuar dhe të koordinohemi në zbatimin e strategjisë nacionale për parandalimin e ekstremizmit dhe radikalizimit që shpihen në terrorizëm, por gjithashtu të gjithë të angazhohemi qytetarëve të krijojmë mirëqenie dhe kushte më të mira jetese dhe shkollimi, që këto dukuri mos të gjejnë vend në mesin tonë. Faleminderit për mendimin. Faleminderit të nderuar. Ministria e Kulturës, Rinisë dhe Sporteve sigurisht në planifikimet e saj për fuqizimin e rinisë në Kosovë e ka parasysh edhe mbrojtjen e tyre nga çdo lloj dukurie, nga çdo lloj kanosi që mund të dalë përpara. Atëherë ta shohim çastin e Ministrisë së Kulturës në këtë fushë tematike dhe ftoj pa më bërko ministrin Zotit Bytyqi. Faleminderit shumë. Të nderuar ministra, Zoti Bytyqi, Zoti Reqica, të nderuar zëvendës ambasadorë të Bashkuar të Afrikës, zëvendës ambasadorë i Britanisë së Bashkuar, të nderuar ambasador dhe kryesuesi i misionit të Kosovës Zoti Jan Batur, të nderuar zëvendës ministër, të nderuar të pranishëm, zonë dhe sotrik. Ministria e Kulturës, Rinisë dhe Sportit dhe unë si ministër jemi të vetëdijshëm për rrezikët që i kanosin rinisë sonë, duke i ekspozuar fenomenet që tashmë kanë goditur shumë shoqërinë demokratike të regionit të ndërgjegjë.
Andaj që nga fillimi I marrjes së mandatit si ministër kam qenë I përkushtuar për të përmbushur obligime strategjike, ligjore dhe institucionale që për ndalimin e ekstremizmit të dhunshëm dhe radikalizmit që shpihen në terrorizëm, duke vendosur adresimin e kësaj çështje si objektiv me prioritet të veçantë. Në këtë kuadër ne si ministri, përmes mekanizmave tonë institucional, kemi adresuar çështjen e vetëdijsimit dhe ndërgjegjësimit të të rinjve përmes bashkëndimit dhe organizimit të aktiviteteve të përbashkëta me shoqërinë civile, organizatat jo qeveritare, grupet e të rinjve e tjerë për të njoftuar dhe vetëdijsuar të rinjt tonë lidhur me rreziqet, elementet nxitëse dhe pasojat që mund të kenë ekspozimin dhe fenomeneve në fjalë. Marr parasysh që procesi për ndalimit të ekstremizmit dhe radikalizmit që shpihen në terrorizëm është I lidhur ngushtë me identifikimin e hershëm të faktorëve, shkaqeve dhe personave, grupeve të targetuara dhe adresimi I tij kërkon koordinim të shtuar interinstitucional. Ne si ministri I kemi qenë të fokusuar në koordinim dhe bashkëpunim të vazhdueshëm me aktorët në këtë proces, si zyra kryeministët, Këshilli I Sigurisë së Kosovës, Organizata për Siguri dhe Bashkëpunim në Europë, Misioni në Kosovë, institucionet tjera relevante që nga niveli qendror e lokal dhe bashkëpunimin reciprok e konstruktiv me shoqërinë civile. Krahas aktiviteteve në fjalë, Ministria e Kulturës, Rinjës dhe Sportit duke qenë se ka parë shumë të rëndësishme çështjen dhe ka përcaktuar objektiva të veçanta, çështjen e përndalimit të ekstremizmit në kuadër të draft strategjisë dhe planit veprimit për rini, duke përcaktuar kësaj aktivitetet, masa zbatuese dhe afatet kohore për realizimin e veprimeve të identifikuara, duke përfshirë edhe rrjetet sociale. Lidhur me këtë, besoj fuqishëm që koordinimi interinstitucional në nivel lokal dhe qendror, me gjithë përfshirjen të komuniteteve të ndryshme, sikurse edhe bashkëpunimin me partnerët tonë ndërkombëtar dhe shoqërinë civile, do të mundësonin përmbushjen e objektiveve të përbashkëta në përndalimin e një fenomeni të tillë që mbetet preokupim dhe shqetësim serioz për gjithë ne. Gjithashtu mbeni të njoftoj se në kuadër të kabinetit tim kam caktuar një këshilltar I cili ekskluzivisht do të merret me këtë problematikë. Pra, Ministria e Kulturës është jashtëzakonisht e përkushtuar që bashkë me gjithë aktorët të jetë në këtë proces. Faleminderit për vëmendje. Faleminderit, Ministër. Edhe Ministrinë e Shëndetësisë e kemi këtu, siç jemi bashkë në çdo lloj iniciative në soasat e koordinimeve tona ndërinstitucionale, po vëmendjen kur flasim për Ministrinë e Shëndetësisë, gjithherë e kemi parasysh aspektin e trajtimit dhe rehabilitimit të rasteve, natyrisht edhe në proces të parandalimit të dukurive negative nëpërmjet vetëdijsimit të shtetëror. Faleminderit. Faleminderit të nderuar ministër në koqëri këtij aktiviteti, ministra prezent të qeverisë së Kosovës, të nderuar ambasador, zëvendës ambasadorë të Shtetit Bashkuar të Amerikës, deputete, zëvendës ministra, autoritete nga institucionet të rëndësishme të Kosovës, që jeni prezent sot këtu, zonja dhe zotëri. Ne në shëndetësi diagnozën e kemi jashtëzakonisht të rëndësishme. Dhe kur do diagnoza deformohet, vonohet, edhe shërimi është më I vështirë. Kosova shpesh ka ditë në diagnozat vonohet. Besojmë edhe në fenomenin e terrorizmit, sidomos islamik, është vonuar në identifikim të kësaj diagnoze. Prandaj edhe shërimi, parandalimi dhe luftimi I këtij fenomeni po kërkon angazhim bukur të madh, multidisciplinar, shumë institucione. Dhe vonesa e eliminimit të saj sigurisht që do të jetë bukur e gjatë. E shoh që qeveria aktuale e Kosovës po përballet më drejt për drejt me probleme. E di që ka vështirësi. Ka vështirësi në shumë aspekte të jetës. Po edhe me këtë fenomen, që është fenomen jashtëzakonisht I tamshëm, tani me I diagnostikuar si një prej problemeve shumë të rëndësishme të Kosovës, kjo qeveri po përballet me dhe. Është angazhim edhe I kryeministrit,
edhe i ministrive veç e veç, normal që edhe Ministria e Shëndetësisë e ka pjesën e vetë përgjegjësisë. Garantoj sot këtu në emër ministrit Ismaili që Ministria e Shëndetësisë me gjitha kapacitetet e saj të filluar nga Instituti i Shëndetit Publik që është domethënë në aspektin e edukimit shëndetësor, mandej institucione tjera të shërbimit primar, sekondar dhe deri ato qendrat të shëndetit mental, që ka me pas angazhim të jashtëzakonshëm që ky fenomen të zvolohet dhe ngadalë të eliminohet nga Kosova. Pasi që e konsiderojmë që është problem jashtëzakonisht i madh për ne, e sidomos për tri. Fenomenet negative gjithmonë atakojnë aty ku rezistenca është më e vogël. Dhe normal tek tri rezistenca e ndikimit të fenomeneve negative është më e vogël. Për ata atakohen aty. Dhe fokusimi i madh i joni duhet të jetë bashkë në parandalimin e ndikimit të këtyre fenomeneve të tri. Normal që nevojitet angazhim multidisciplinar i gjithë. Ne, si institucion shëndetësor, marrim obligimet që nga kjo konferencë, ato që dalin rekomandime dhe tangojnë ministrinë tonë, të jenë zbatues tyre. Sukses kësaj konferencë. Faleminderit. Faleminderit i nderuar zëvendës Ministri i Shëndetësisë. Pikërisht faza e rehabilitimit është identifikuar si sfidë me cilën ballafaqohemi sidomos ne mashtit, për arsye që ne jemi të gatshëm të bëjmë reintegrimin e fëmijëve të kthyer nga vendi i luftës në procesin mësimor, mirë po është e pamundur nëse ata nuk kalojnë nëpërmjet proces rehabilitimi, ku duhet të bashkëpunojmë ngushtë me Ministrinë e Punës me Qenie Sociale dhe me Ministrinë e Shëndetësisë që fëmijët të kalojnë këtë periudhë me sukses e pastaj të bashkohen në nxënësve të tjerë në shkollë. Të gjithë të nderuar përfaqësues të institucioneve të larta vendore dhe ndërkombëtare, të nderuar të pranishëm, faleminderit shumë që ishit sot këtu. Faleminderit për votimet e juaja, të cilat bashkë me rekomandimet që do t'i marrim përgjatë konferencës dhe aktivitetet e përcaktuara në dokumentin strategjik, do të përpiqemi që t'i realizojmë gjatë gjithë këtij viti. Dhe nuk do të mbetet vetëm fjalë kjo konferencë, por në dhjetor do të shihemi prapë për të prezantuar rezultatet që kemi arritur bashkërisht. Do të përpiqemi të kalojmë edhe sfidat. Faleminderit edhe një herë dhe ju ftoj një pauzë të shkurtër për kafe dhe çaj, për vazhduar pastaj me programin dhe prezantimet të gjitha institucioneve. Mirupafshim.